mësjova që të vete infermirë në vullnetare, për shkak se Italia ndodhet në një gjendje të vështirë dhe të japim sa do pak ndihmën tonë. Po shumë të afërm të mi, jetojnë atje dhe edhe ato mund të kenë nevojë për ndihmë ndoshta. Me njërë, direkt sa më telefonuan, pranova direkt, i kaqëm. Sepse mendoj që të gjitha të zbokun profesional timin që unë e kam marrë aty, dua ta kthej. Arsyeja pse vendosa të shkoj në këtë mision është pasi e ndjej si obligim për shkollën që kam bërë, për profesionin që kam zgjedhur. Kam shumë dëshirë që të jem humanitare, sepse infermierët janë pjesë e humanizmit dhe kështu që do të tregojmë veten tonë në këtë luftë që jemi përballë një armiku të padukshëm. Menon që t'ia kthejm në një farë mënyrë nderin që na kanë bënë vitet kur ne kemi pas nevojë për ta. Çdo njeri që ka kryer mjekësi, infermieri, dihet moralisht i detyruar të përgjigjet me po, sepse arsyeja për cilën ne e zbatojmë këtë punë është sepse kemi dashur të vim njerëzve në ndihmë. Gjërat e tjera janë në plan të dytë.